vitet po kalojnë, por kujtime të bukura mbesin të paharuara. Në ambientet glamuroze dhe spektakolare të hotelit më prestigjioz në vend, Hotel Dukagjini, organizohet pritje madhështore e vitit të ri. Me 1 janar ju argëton ylli i muzikës populore Ramadan Krasniqi Dani, duke shpalosur repertuarin më festiv të gjitha kohrave. Ndërsa me 2 janar, bendi Top Channel zbret në skenën e gala salës dhe në ndriquesit me lambadar për të sjellur momentet më të paharuara të vitit 2012. Kremtoni në Hotel Dukagjini për të shënuar vitin 2012 gjatë në kujtimet tuaja të paharuara, sepse ia vlen. Gëzuar vitin e ri 2012, uron Hotel Dukagjini. Festoni me ne! Să mă rândrăm.